të pandriquara kanë betur marrëdhëniet me drejtuesve të lartë të kupolës komuniste, e kryesisht me Senver Hoxhës, Sysnikapos dhe Mehmet Shehut. Përshyrin e shqiptarve dukeshin si kolonat mbi të cilat qëndronte sistemi diktaturës, ndryshe është e vërteta, krejt ndryshe. Mehmet Shehu ka shinuar gjithmonë majën e piramidës, jo vetëm kreun e shtetit, edhe të partisë. Përse kjo këmgullje, si kur dikush tja kërkon dhe me ngullëm këtë televizje, Vishnikapu amban një qëndrim neutral, bënd si kur i do të gjithë dhe ndje kudhëzimet e partiz. Një vëmëndje kujdes të shtuar të regon për Enver Hoxhën, të cilin e konsideron si mësuesin e ti, ban edhe ditar sekret. Do shte e ka parandjerë ki gjithë shka kontrolohet, prandaj shkruan me superlativa për idhullin e ti. Takohet thuaj se çdo ditë dhe bizedoj, dahen mbremjeve për të takuar sërish ditën tjetër. Popullis di as gjithë se qëfar bëhet, vetëm duar troket. Po ju sjell disa fragmente nga ditari Vishnikapos, do shta i vetëmi nga antarët e biros politike, që ka lënë gjurëm për veprimtarin e ti ditore dhe takimet me udhëheqësit e tjerë. Forumi Shqiptari ka publikuar për lexuesit të referuar gazetës Panorama. Vishnikapo në qindra faqe ditarit ti ka dokumentuar për ditëshmërin me kreun e regjimit dhe të pathënat e lojës në zyrat e larta të shtetit. Numëri 2 i partis ka pasqyruar aty përjetimet, konsideratat, vrejtjet dhe prognozë dhe zhvillimeve të pritshme në vend, por jo vetën. Është një rrjedhë kjo që deri në fillimin e viteve 60 vjen në formën e shënimeve, mbresave dhe kujtimeve sporadike të pasistemuara në mënyrë kronologjike. Duke filluar nga viti 1966 deri në kusht të vitit 1979, pak javë para se të ndërronte jetë në Paris, ditari Kapos nuk është asnjë ditë me shkëputje. Madje shumë nga ngjarjet përshkruhen aty me orë minuta. Një herëz me kronikën e rëndom të punës në zyrë dhe takimet periodike me kolegë dhe partiak lokal. Një ritual i përditshëm ky, me përjashtim të rasteve kur ka qenë në spital dhe me pushimet në Vlorë po Gradec. Në ditar janë regjistruar një sër ndodhisht panjohura nga publiku, por edhe pjesa dërmuese e leadershipit politik. Ka ndërtoj që veç ti dhe Hoxhës nuk i ka ditur tjetër kush, madje as Mehmet Shehu, i njohën ndryshe si njeriu më i afërt i kreut të regjimit. Mehmet Shehu dhe Bekir Balluku janë konfliktuar me Enverin më herët nga sa është publikuar zyrtarisht nga propaganda komuniste. Ata kanë ikur në atë botë pa e ditur si kanë nisur disej e goditjes ndaj tyre. Askur kanë ndjerë zemërimin e njëshit su ka shkuar mendja te kryqëzimit tragjik, por kanë zgjedhur të zbresin disa shkallë në hierarkinë politike me vullnetin e tyre. Dy ngjarje të panjohura nga viti i largët 66 zhbulohen për herë parë nga shënimet në ditarin e Vishnikapos. Dorëheqje Bekir Balluku si ministri i mbrojtjes dhe kërkesa enigmatike me Mehmet Shehut për të zvendësuar postin e kryeministrit me atë të sekretarit komitetit qendror për çështje organizative. Ishtë numëri 2 leadershipit komunist dhe krahu i gjatë i Hoxhës është mjaftuar me regjistrimin telegrafik të ngjarjeve të pazakonta. Të tjera detaje për dorëheqjet e panjohura dhe rrethanat që kanë kushtëzuar vendimin e dy funksionarëve të rëndësishëm gjenden dosjen e Kapos në formën e refleksioneve dhe sistemimin e dhënave nga burimet besueshme mbi figurën e Ballukut dhe Shehut. Naq sa ka lënë të shkruar ish sekretari i Komitetit Qendror që drejtonte sigurimin e shtetit dhe organet e diktaturës, bëhet e ditur se ministri i mbrojtjes e shikonte këtë zgjidhje si rrugën e vetme për të shmangur konfliktin e hershëm me generalet karizmatik Petri Dume e Hito Çako, të cilët nuk i bindeshin. Sa ka i tërheqja e papritur e Shehut nga posti kryeministrit, në shpjegimet e Kapos që u referohet bizedave me Hoxhën, lidhet me rivalitetin me Ballukun dhe keqmetjet për mënyrën e vlerësimit të besueshmërisë dhe kontributit të tij nga udhëheqja e lartë. Që nën kupton biron politike dhe sekretariat në komitet qendror. Bizetat konfidenciale të Kapos me Hoxhën zbulojnë kështu pjesën e panjohur të intrigave në majën e piramidës të regjimit komunist. Ditari Kapos sjell të tjera episode nga përplasjet dramatike në radhë të liderëve politik që kanë drejtuar vendin. Bujuni kurreshtar dhe më dëgjoni. Do raportoj të shoku Enver, sa besim dhe nderë më ka bërë partia ime e dashur që unë të punoj në aparatin e komitetit qendror, pranë shokut Enver. Shoku Enver ka qenë për mua mësuesim, si shok, si prindimir. Ai sot erdhi në zyrën time kur ishim bashkë me Hakitoska dhe bizeduam si duhen vënë në lëvizje organizatat e partisë në dikasteret qendrore. Në orën 13 u bë mbledhje e sekretariatit komitetit qendror. Të gjithë sekretarët u ndan për të shkuar në rrethe. Unë u caktova të shkoj në Vlorë, Fier dhe Berat. Në orën 17 prita një nga udhëheqësit e Partisë Revolucionare Afgane, kongolezin Numbengi Felix. Është 27 janari vitit 66. Në orën 13 u takuam me shokun Enver dhe shokjen e Xhmie. Bizeduam mjaft çështjet e punës partisë, të luftës kundër burokratizmit. Bizeduam për përpjekjen e revizionistëve sovjetik bashkë me imperialistët amerikanë.
përgjetur rrugët e zgjidhjes së krizës në Vietnam. Revizionistët sovjetik po bëjnë gjithçka u vjen për duarsh për të nxjerrë imperializmin amerikan nga situata e vështirë në Vietnam. Nata e mbrëmshme ka qenë plot furtunë, shirat furishëm dhe era fort. Punova deri në orën 2 pas mesnatë. Në orën 17:30 u nisa për në lush për të ndihmuar organet e partisë aty lidhur me punën dhe luftën kundër shfaqjeve të burokratizmit. 14 janar 66, afër drekës shkova në shtëpinë e partisë. U takova me shokun Enver. Shoku Enver u interesua mbi problemet që kishin dalë në bazë. I raportova mendimet e mia mbi sa kisha parë dëgjuar. Gazeta Zëri i Popullit njoftonte mi letër në 11 agronom vendurës, të cilët ju përgjigjen me patriotizëm thirrjes partisë, që të largohen nga zyrat në qytet dhe të shkojnë me punë në fshat. Shoku Enver sa erdhi në zyrë më telefonoi dhe më pyeti nëse kisha lexuar gazetën Zëri. Ishte i gëzuar nga ky akt, por i pëlqente që këtë iniciativë ta kishin marrë punonjësit e aparateve në Tiranë. Pse këtu në Tiranë ka aparatet fryra, ka burokratizëm, tu duhet shkurtuar me spat të madhe. 27 janar 66, shoku Enver erdhi në zyrë dhe më thirrje e bizeduan për çështje të rëndësishme që kanë të bëjnë me gabimet që janë bërë dhe qëndrimet burokratike që janë konstatuar në organet shtetërore dhe se si kjo çështje nga Mehmet Shehu është kuptuar gabim. Shoku Enver foli për përshtypjen që i kishte bërë propozimi Mehmet Shehut për t'ikur nga kryeministri, për të ardhur në aparatin e komitetit qendror dhe të merrej me çështje organizative, propozim që tregon se nuk i ka kuptuar thellë gabimet. Shoku Enver ishte mjaft i shqetësuar. Unë tha, ta them ty se nuk kam kujt tjetër t'ja them. Dhe kur ta them ty si kur ja them vetës, ta dish mendimin tim. Ora 10:00, na thirrën në mbledhje mua Bekir Balluku në Ramizin dhe Rita Markor dhe na foli për letrën që duhet bërë për luftën kundër burokratizmit. 28 shkurt 66, shoku Enver në orën 20:30 mori në telefon dhe më njoftoi se do të vi pas darke. Erdhi, ishte shumë i shqetësuar. Më hapi bizedën që kishte pasur në darkë me Bekir Ballukun. Më foli për atë që i kishte shtruar Bekiri. U trondita, si ishte mundur që Bekir Balluku të vinë në konkluzione kaq të gabuara që përbëjnë një fajtë rënd. Bizedova gjatë me shokun Enver për këtë çështje. Analizuam shkaqjet që e shtynë Bekir Ballukun të arrijë në ato konkluzione sa t'i kërkoi shokut Enver të shkarkohet nga detyra e ministrit të mbrojtjes. Ram dakord me shokun Enver që çështja të shtrohej në kohën e duhur në biron politike. Varet shumë nga Bekir Balluku. A do të thellohet? A do ta kuptojë gabimin? Në orën 23 u ndan e përçolla deri në shtëpi, nuk fjeta gjithë natën.